Çdo vit që kalon, mundohet me gjitha forcat e tij që të kupim jo vetëm ta mbajë aq, të kanë qenë në atë kohë protagonist. Mua më vjen keq për një gjë, se shumë nga protagonistët e asaj kohe. Bravo. Hajde. Bukur. Sa të vi plani, sa të vi plani. Hajde Salla. Bravo. Hajde Salla. Bravo. Edhe do thoni ju që këto duartrokitje nuk janë për mua. Pse do të jenë pikërisht për ty? Edhe do thoni ju që këto këto duartrokitje për shembull nuk janë për Fiksin. Për Fiksin. Po. Edhe do thoni ju që pse nuk thotë mirëmbrëma ky në fund fundit. Pse duhet të thuash mirëmbrëma? Ja, ha? Pse duhet të thuash mirëmbrëma? Ka lidhje? Ja. Ha? Pa lidhje. Pa, bravo. Shiko doktor. Domethënë, ti e pe vetë me sytë tu të gjithë e pa, domethënë, rinin që më 8 dhjetor, domethënë, e luftoi për demokracinë atëherë. Po ç'rini mi zeza i vrarët, rini është jashtë, janë prindrit. Aha, janë mamallarët këto. Ma, mamallarët. Ma, ba dhe baballarët. Mamallarët. Po, ma pe njëra që pa dhëmë gojë, apo ka qenë? Po, rinia Pa vërtet se pa dhëmë në gojë prap mbahen. Mbahen, ë? Mbahen. U kanë rënë apo s'u kanë dalë akoma, domethënë? Kam përshtypjen që mbahen, nuk e di, i kanë dalë apo jo, s'e di. Kjo Po, dhe rinia e kaq- 8 dhjetorit, doktor, paska ikur, domethënë, Po ë? normale, po kaq qumështor të jenë o pikë zezë dhe këta. Apo tash ti, S'u kanë dalë akoma kithat. kush mor? Kithat, kithat. Kic apo ki, si Po edhe kithin për gjë. Ja, ja, na, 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 jep, jepi të pi, jepi. S'kam që jap, e do ti? Doktor, rinia e 8 dhjetorit e gjeti vetë, mbajtja e shtetit. Si shumë mirë e bëri. Kur të na ndri fati dhe me të, ë? Me kismet pas tyre. Tash po po mirë e mirë si thua. Po të mirë. Jo, jo. nuk- Dalim jashtë. E, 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 e. Ende. Shiko, thrasim të jashtmit. Unë them ti mbyll, ta mbyllim. Bravo. Atë them dhe unë, Ashtu. por para se ta mbyllim Po jo ti biesh dorës mbi tavolinë se tre. Ashtu. Thrasim vajzat. E përshëndesim dhe themi që jeni më të mira, domethënë. Më të mirat, jeni- Absolutisht në këto Të dyja jeni më të bukura se unë. E kemi thënë atë, po në këto 6 metra katror janë absolutisht më të bukura. Nuk ka. Nuk gjen këto 6 metra. Sota! Çupa! Sa bukur doktore, pema nga këndo. Apo kemi lidhur domethënë? Kemi lidhur me triko, Jo, jo. se me këmish. Aha. Lidhëm kur del Zoti domethënë, jo se për Po ndonjë po gjë. lindëm ne po. Po doktor, Ç'është? se s'ta thash unë ty domethënë, s'ta thash. Pa fol çfarë? Nuk di si ta them domethënë se Ha, nxire. ti e di që unë s'para për dorë fjalë banale. Kur? Për aq më tepër në emision. Kur? Ë? Kur? Po në jetën e përditshme. Më keq akoma. Po, Fol, mirë. nxire pak. Do, nuk di si ta them, o, E, me pak fjalë. he. po se do flasim për diçka, po se, Për kë? po se... Ha, e gjeta. Ligjin themeltar të shtetit. E, mos më fol për prostitut, fol tani. Jo, mor, jo, jo. Me Nuk çfarë? të thash kushtetut. Ligjin themeltar të shtetit do flasim. Si prostitut, si putan aty aty luan. A pa tash edhe ti mos u- ja prandaj se s'desha si ta dheshnja. Si ma Se dheshnja? ndjek kështu të dheshnje Po ti. do theshnja unë se thon ata, nuk janë fjalët e mia. E do të thonë se mos i binin qafë doktorit, domethënë. Janë fjalët e atyre, dhe Po, po, ka thënë normale. Ish presidenti domethënë. E kush se ka thënë? Është pak apo jo? Ha? Kam njohur një kushtetutë unë. Ha? Y, Ha more? një sykat, Jo more. një shpirt, një këmbë e gjatë, ja, Jo, deri more, këtu jo, ha. kushtetuta. Aha. Që të bënte, Jo. ti bënte domethënë Ë, Ku është kjo? Qa- Lente kushtetutën djem këtë ku është kjo? gjej kushtetutën time. E këtë kushtetutën tënde, po Ta ku do të tregoj. për këtë shtetin? Normale, mbarojmë këtë gjëra atë. E, e, e di ti nga? Po si me pagesë. Mos trego. Kushtetutës më çke. E po, e, po në fund Po fund. telefoni do me lekë është. Atëherë miq të dashur, kush e kush e di se sa herë domethënë ju kemi thënë që unë për vete nuk e shkel dot. Jo, jo, ti Ky që e ka shkelur, ja se e tregoj.